Është data 10 janar e vitit 2019. Koha është e zymt në Tiranë dhe shiu sapo ka nisur të bjerë. Në varrezat e dëshmorëve, gjithçka është gati. Një efektiv policie ka rënë në krye të detyrës dhe ai po përcillet për në banesën e fundit. Kolegët kanë ardhur për t'i bërë nderimet Altin Mançellarit, arkivorit të cilit është i mbuluar me flamurin kombëtar. Ish efektivi njësisë speciale Brisk mbeti i vdekur teksa ndryri për të shuar një sherr mes disa personave. 20 vite pasi ra në krye të detyrës, Mançellari rivaroset pranë heronjve të tjerë të policisë së shtetit. Altini është një nga 264 hyjet e skalitur në këtë memorial të vendosur në hyrje të Ministrisë së Brendshme. Këta janë heronjtë të policisë së shtetit të vrarë nga dora kriminale. Pjesa më e madhe e tyre, 224 efektiv, ka rënë dëshmor pas vitit 1990 e deri më sot. Kulmi i krimeve ishte në periudhën famkeqe të Shqipërisë, 1997, ku efektivët përballeshin me banda të armatosura grabitësish ose pengmarrësish. Periudha vitit 96, 97, 98 dhe 99 ka qenë periudhë zjarri, periudhë vlimi. Armët ishin sheshit, policia nuk kishte pajisje mbrojtëse, veprimet e policisë nuk ishin të mirëfilla profesionale për ndeshje me element të armatosur. Pas viteve të trazuara të 97-s, bandat u shpërndan. Fytyra e krimit kishte ndryshuar. Tashmë do të ishin persona me rrezikshmëri të lartë, të cilët nuk do të kursenin plumbat mbi uniformën blu. Fillimisht, ne po risjellim shkurtimisht në vëmendje të publikut disa prej ngjarjeve më të rënda. Padyshim, vrasja më të rënditse mbetet ajo ndaj efektivëve Altin Dizdari, Fatoz Xhani, Sajmir Duçkollari dhe Kastriot Feska, gjatë operacionit për prangosjen e Dritan Dajtit. Krimi i rënd u regjistrua mesditën e 7 gushtit të vitit 2009 në një prej zonave më të frekuentuara në Durrës, pranë pistës Iliria. Forcat operacionale kishin pikasur në zonë dhe ishin vënë në ndihje të shumë kërkuarit Dritan Dajti. Detyra e skuadrës ishte mbikëqyrja, por aty për aty merret vendimi për të ndërhyrë. Kjo do të ishte fatale për jetën e 4 efektivëve. Sot, Dritan Dajti vijon procesin gjyqësor për këtë ngjarje sa të rëndë, por edhe të mistershme. Kuptohet në çdo ngjarje, edhe ai që planifikon ka i përgjegjësi, edhe ata që shkojnë në operacion kanë një mangësi se o nuk kanë pajisjet me vete, o nuk kanë marrë detyrën qartë, o nuk kanë planifikuar kohën në dur, o nuk kanë parashikuar të gjitha veprimet në detaje, se të shkosh për të kapur dikë, do të bësh një analizë të hollësishme. Atentatet ndaj policisë nuk do të ndaleshin. Një prej atyre ishte vrasja e komisarit të Shiakut, Adem Tahiraj. Ai merrte pjesë vetë në një patrullim që bëi në këtë zonë në 13 shtator të vitit 2012, me qëllim bllokimin e mjeteve pa dokumentacionin e nevojshëm ligjor. Tahiraj kishte ndaluar nipin e Ilir Xhakjas, i njohur si i fortë i zonës. Ky i fundit debaton me komisarin e më pas hap zjarr ndaj tij, duke i marrë jetën. Një seri vrasjesh të policëve
pasoi në vijim. Në 24 shkurt të vitit 2013, vendi do të ronditej sërish me vrasjen e kryekomisar Dritan Lamajt. Ai kishte raportuar tek eprorët për kërcënimet që kishte marrë nga i shumë kërkuari Arben Froku. Lamaj jo vetëm që nuk mori mbrojtje, por ai u caktua në një detyrë më të ulët. Në këtë moment, i tradhtuar edhe nga policia, Lamaj vritet me breshëri armësh pak metra larg banesës së tij. E këtu kemi të bëjmë me krim të organizuar. Këtu kemi të bëjmë me krim më të sofistikuar dhe shumë i planifikuar dhe nuk janë amator. Ylli fundit në murin e kujtesës është ai i efektivit të forcave të ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës, Ardian Kodra. Në anën e punës, ai ka qenë i përgatitur, po këto janë rreziqe që mund t'i ndonë gjithkujt në polici. Punën e ka bërë me pasion, nuk ka, domethënë, nuk ka hezitu. Jemi në Torovicë të Lezhës. Kjo banesë e shkatruar, që ngjason me një godim fantazm, sot shërben si një vend kujtese, ku ra në krye të detyrës efektivi FNSH-s Ardian Kodra. Pasoja dhe kujtimi e asaj dite janë ende të gjalla fal këtyre pamjeve. Qatia rrëzuar, muret të shkatruara dhe shenja plumbash gjithandej janë treguesi qartë i një lufte të vërtet që ka ndodhur atë ditë. Këto imazhe të zymta sillin edhe një herë kujtimin e tragjedisë së asaj dite për djalin e Ardian Kodrës, Arsuidin, sot një punonjës policie. Kjo është hera e dytë që jam këtu. Nuk kam që të flasë se domosdoshmërisht gjithkush që ishte kënë vendin tem, nuk ishte një mirë. Nuk ishte një mirë se po hub një pjesë zemrës këtu. Ko hub një pjesë njërit familje si për mu ka kënë shumë i veçantë, se ka kënë babim, po ka kam pas një shok. Ishte 2 shtatori vitit 2016, kur disa banor të Torovicës të friksuar kërkojnë ndihmë pasi fqinji i tyre, David Qosja, qëllonte me Kalashnikov në drejtime të ndryshme nga banesa e tij. Një grup i forcave të ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës mbërri në vendngjarje duke rrethuar banesën dykatëshe. Zjarri nga brenda banesës vjonte pa pushim nga të gjitha drejtimet ku ndodheshin punonjësit e policisë. Pavarësisht kësaj, Ardian Kodra tregon guxim dhe afrohet pranë rrethimit të banesës, vetëm pak metra larg vendit nga vinin të shtënat. Ai i bën thirrje qosjes të dorëzohej, por përgjigja do t'i vinte me plumba. Nuk kanë disa pemë të mëdha si nuk u shikote mirë shtëpia, ka kanë mbluar. Po bëjmë ka qenë i vendosur këtu në pjesën anësore të shtëpisë, mbasi është ulur nga makina, aty ka hangër një goditje nga një, si të them, nga një plumë çorr, i cili ka marrë jetën e tij. Kodra u qellua pikërisht nga kjo dritare që kishte pamje të qarta nga rruga. Ai transportohet me shpejtësi nga kolegët, por ndërron jetë për shkak të hemorragjisë. Atë ditë unë kam jetuar në Gjermani, e përjetova keq sepse lajmi nuk ishte direkt. Ishte një, domethënë, thjesht ka pas një përplasje, po është mirë. Autori i krimit, David Qosja, rezistoi duke vijuar të shtënat edhe për disa minuta ndaj policisë. Më pas, ai lë armën në një prej dhomave, i vë zjarrin banesës së tij dhe del nga pas për t'u arratisur. Por efektiv të Reneas e arrestoi në moment. Një jem krenar për i babë që kam pas, një jem krenar për
për fjalët e mira që më thonë, jo veç stafi i punës. Si djali dëshmorit të fundit dhe si një punonjës policie, Arsuidi i jep një mesazh të fortë. Uroj që tjetë rasti i fundit policinë e shtetit, rasti i babait tim, që mos ketë ma ngjarje të tilla, sepse janë ngjarje shumë të dhimbshme. Në këtë video, pak muaj përpara se të ndahej nga jeta, Ibrahim Basha shihet duke bërë stërvitje. Ai kishte marrë pjesë në disa misione në Afganistan me trupat ushtarake. Ishte tepër i përgatitur dhe mbi të gjitha i patrembur. Fatkeqësisht, Ibrahim Basha u vra pabesisht mëngjesin e 24 qershorit të vitit 2015 në Lazarat. Një grup të rinj në Lazarat, të rebeluar nga prezenca e policisë në fshat, qelluan me snajper në drejtim të autokolonës, ku ishte edhe Basha. Plumbi armë snajper goditi për vdekje efektivin e forcave speciale. Ngjarja është tepër e mistershme, pasi sot nuk ka asnjë provë të mirëfillt hetimore për vrasjen e efektivit Basha. O vrojë me snajper, me gojë, jo me shkrim, me gojë. Ata që më kanë thonë, ata erdhën ata. E nuk kanë thonë kështu shprehimisht. Çdo gjë që not në shteti nuk e publikon. Gabimi më i madh thashë më pëlqit fare familjen. Thash po kur të vihet këtu vihet me gojë, jo me televizor. Sot janë dënuar plot 11 të rinj nga Lazarati për vrasjen e Ibrahim Bashës, mes tyre 2 dënime të përjetshme. Babai i Ibrahimit, Osman Basha, në një intervistë për Top Story, nuk i fshet dyshimet për gjyqjen e vrasësve të djalit. Unë dëshime për të vërtetën e për të tjetën, unë i kom thonë shtetit ta zbardh në pikën e fundit. E i kom kërku edhe shkoj në Lazarat, ta shoh. U kom thonë, pa me gojë. Më kanë thonë, po e s'ka dalë, jo? Ata kanë kapë ca njerëz, se kush janë si njof. I kom thonë, do t'jem në gjyq, si që ta mund të shtej se më vënë shumë gjona. Ata bërë gjyq bë avokat, po s'kam pas avokat. Që shteti duhet ma gjej avokatin mu. Ne pas shkoj unë, se atë kur bëhet gjyq ai që i vret, dhe vdekmi do mbrojë na im avokat. Sa vra shteti unë, më vra djali mu, këte e kam peng. Pas vdekjes së Ibrahimit, vëllai dhe njëra nga motrat e tij bëhen pjesë e policisë së shtetit. Por Osmani, babai i 11 fëmijëve, e ka një peng. Ai kërkon që djali tjetër të zëvendësojë të vëllan në repartin Renea. Më kanë thonë edhe për çunin, që e duam sepse është dëshmori jonë. Kanë erdhë prapë morë pyetje, i kam thonë, po. Për ta zëvendësu Renea. Edhe s'kanë po, si gjë. Vajza që shihni është Habibe Basha. Çdo ditë, ajo i drejtohet komisariatit numër 3, ku prej 3 vitesh po punon si efektive patrullës përgjithshme. Habibe kryen ritualin e saj çdo ditë. Regjistrohet në librin e shërbimit, kontrollon armën, njihet me detyrat dhe më pas del në patrullim. Në vitin 2017 jam bërë pjesë e patrullës së përgjithshme, konkretisht në komisariatin numër 3. Është e vështirë, jo vetëm për femra, por për vetë faktin kundërshtë polici është e vështirë. Habibe Basha është motra e të ndjerit, Ibrahim Basha. Pavarësisht vështirësive, ajo shpreh të kënaqur, pasi jo vetëm po e ndjek pasionin e saj, por kjo ka qenë edhe një dëshirë e vëllait të ndjer.
Përveç se faktit që unë kam qenë dhe më parë pjesë e policisë, familja ime ka qenë pjesë e policisë shtetit, mund të them që kam vazhduar rrugtimin e lënë për gjysë të vllait tim. Për prindrit, veshja e bibes me uniformën e policisë nuk ishte e lehtë. Prindrit, pas ndodhisë që kemi patur në familje, domethënë, pas humbjes vëllait, nuk është se pritën mirë, por që unë këtë dëshire kam pas shprehur dhe më përpara që doja të bësha punojse policie dhe më kanë mbështetur. Emri mirë që ka lënë pas Ibrahim Basha ka shërbyer si një certifikat vlerësimi për Abiben. Ndjehem mirë, realisht, më respektojnë. Jo për vetë faktin që jam një punojse, po edhe për vetë faktin që unë jam motra e Ibrahimit. Habibe Basha flet me pasion për Ibrahimin, për ato që ai la pas në aspektin profesional. Ka marrë shumë certifikata në ushtri, në 2013 në shpallur gjenjeri më i mirë. Këtë ka madhuruar gjithmonë sepse në qoftë se do i vinte vetes diçka për të arritur e arrinte. Shumë ambicioz, edhe vetëm me forcat e tij. Unë çdo ditë që vi në punë e mendoj se ai është pranë, nuk e mendoj se ka ikur. Karakteri fort i një policeje të re zbehet sapo i kujtohet biseda e fundit që ka pasur me të vllain e ndjer. Kemi qeshur shumë në atë, do më thënë në telefonatën e fundit, po bënim shaka. Telefonat janë të mirë. Në thash dhe më përpara, vllain tim të madhin e kam patur si personin që gjithçka më besoja në këtë jetë që mund të ndodhte, por jo që do i ndodhte diçka atij. O kam qenë shumë e lidhur. Ishin kohë kur vendi ishte i zhytur në kaos, kur gangsterat e armatosur deri në dhëmb bënin ligjin nëpër rrugët e vendit. Raportimet për vrasje dhe grabitje me armë në rrugë ishin normale në vitin e mbrapsht të 97-s. Ti ishe polic në atë kohë, do të thoshte, të jetoje çdo ditë sikur të ishte e fundit. 18 dhjetor 1997, në Mallakastër, mbahet mend një prej masakrave më të rënda ndaj policisë. 3 efektiv do të vriteshin dhe një tjetër do të plagosej rënd. Sot, kjo mbahet mend si masakra e Visokës, por Top Story do të arrisjell edhe një herë në vëmendje të publikut këtë ngjarje të rëndë. Mua ti më rrimendje gjithmonë. Ka 20 e ca vjet, sa ka. Unë mendja aty më rrim, duket që ka ndodhur dije. Ky është Nebi Hyskaj, i mbijetuari vetëm në masakrën ku vran kolegët e tij, Arship Bregasi, Veledin Pashaj dhe Bujar Amiti. Foristrada e tyre u sulmua me breshrit e egra nga 3 personat armatosur me Kalashnikov. Ajo ditë mos më hartë kurrë. Ai kur u dha si alarm, më ka lënë pjatën në tavolinë. E çova erdhi për të ngrënë bukë dhe u dha alarm iku. Dhe nuk më u kthye me. E mbaj mend, është kthyer 2 herë nga rruga. Është nisur për punë. I thash ç'a harrove? Jo, s'harrova gjëta dhe iku. Kjo ka qenë biseda e fundit. Janë disa parandjenja që
Nuk e di, nuk më zinte gjumi dhe një ëndër e tmerrshme, se kur donin të merrnin vajzën, që më ka ngelur në kujtesë këto. Më ja fiksuar shumë njerëz, kaq, edhe më shumë njerëz të moshuar pleq, këtë kam fiksuar. Edhe në shtëpia plot që qanin, bërtisnin, vetëm këtë kam fiksuar, asgjë tjetër. Ishte i vendosur, kishte dëshirtese përpara, nuk ish frikë. Kjo ishte një karakteristike veçante Veledinit. A ishte shumë i pasionuar pas punës. Për herë të parë, Top Story sjell përmes dëshmive ekskluzive me protagonistët e ngjarjes, detaje të pathënë lidhur me këtë masakër, e cila mbartende mjaft mister. Në ato kohë, komisariati i policisë kishte një dinamik jashtëzakonisht të madhe. Midis të tjerave kishim informacion nga ndërmarrja ekonomike, si nga UPTN-ja, nga ndërmarrja e naftës, që kishte vjedhje me bote në përpuset e naftës. Dhe vendosëm të organizojmë një kontroll të rutinë. Krimi kishte plasur sheshit në atë kohë. Paralelisht me autobotët e naftës, vjen informacioni nga salla operative për një ngjarje akoma edhe më të rëndë. Një të kohë marrë dhe një informacion tjetër që shërbyer një vajzë në Patos dhe vjen në drejtim të Ballçit. Unë që të organizoja postablokje nuk isha, por shkoj në postablokun nacional të Qafës Kashit. Dhe u jap detyrë. Në këtë moment, grupi gatshëm, i përbërë nga 4 punonjës policie, nis patrullimin drejt aksit Ballsh-Fier. Nga pas, i shoqëronte një tjetër makinë, ku brenda ishte shefi komisariatit. Një oficer krimesh njofton në radio se është një Benz në anë të rrugës i ndaluar, një Benz 2004 me targat mbuluara me barë dhe me një kavo përpara. Kur nisemi që këteja, grupi gatshëm përpara rreth 30-40 metra dhe në mbas, afër dukasit, unë takova me oficerin. Oficeri kishte qenë fier, kishte shtruar nipin fier, i them si është puna kështu na sqaroj. Edhe vazhdoi rrugën. Tani grupi gatshëm ishte shkputur përpara nesh rreth 150 metra. 4 efektivët që ndodheshin në mjetin tip Foristrad vijojnë patrullimin sipas planit, por të shkëputur tashmë nga mjeti ku ndodhej shefi komisariatit. Makina që që drejta ishtë pas një lloj sinjalizimi nga policia. Nebiu kujton pas 21 vitesh se kishin të dhëna për pritën, por informacionet ishin të gabuara. Na thonë që kemi informacion që kanë dalë visok ca persona po grabisën mjet, po janë filan vend. Është një lokal aty, që është një 200-300 metra më larg nga këtu. Nisemi ne, vim deri këtu e kishim plani për të kaluar këtej, aty kemi kempit, shikonim se si po veproi andej. Vim deri këtu, dalën 3 persona na këtu, na dalën përpara me armë automatik. I vetmi informacion ishte ky që u dha nga oficeri i krimeve, që një Benz i bardhë me targa të mbuluara me balë dhe me një kavo përpara gati për rymërkim. Dhe ne nuk arritëm dot të verifikonim se prita ishte bërë përpara. Nuk verifikuam dot se kujtja ishte ai Benz. Mungesa e informacionit të saktë do të rezultonte fatale, duke i kapur policët në befasi. Rruga pritet në mes nga 3 persona të armatosur që dalin para mjetit të grupit të gatshëm. Unë me një kolegun tim dalëm në makina, i themi jemi policia. Ata ndaj një pak kështu e filluan të qillonin me armë automatike, hapën zjarr. Në atë kohë që filluan të qillon ata, unë me atë shokun qilluam edhe ne në drejtim të këtyre. Djej goditje që mu thye kavilja, mu thye kema, mora goditje këtej. Rash në tokë dhe nuk pash gjë për këta që ishin makinë lart. Shoferi Arshi Bregasi dhe Veledin Pashaj ndrojnë jetë në vend. Ndërkohë, Bujar Amiti dhe Nebi Hyskaj u plagosën. Sot, i mbijetuar i vetëm, Nebiu kujton se u përgjigjen të shtënave të bandës me zjarr, duke plagosur madje njërin prej tyre. Njërin ata që plagosur aty në rrugë dhe thot mos qilloni, thot se jemi vëllezërit tuaj. Kur u fut atë guri atje, dëgjoj një zë që thot kini një atje poshtë gurit i vriheni, thot. Unë s'kisha asnjë lloj arme se pistoleta kishte rënë, radio kishte rënë, automatiku ishi bllokuar. Të parët që mbërrin në vendngjarje janë shefi komisariatit me 3 policët që e shoqëronin. Pasi ata ishin rreth 150 metër distancë me mjetin e grupit të gatshëm. Një nga policë zoti shef na vran. Atëre neve që ishim 150 metra mbrapa, u afruan pak, u hapu formacion luftimi. Të 4 vjeta që ishim.
dy ishin të vdekur, dy të plagosur. Kontrolluam territorin rreth rrotull, sa mos na sulmonin edhe neve, dhe nuk konstatuam gjë. Më marrë mua me kolegun tim Bujal, na çojnë ballë në spital, na ballë që na çojnë në Fier, na Fierin çojnë Tiranë. Bujani pastaj në spitali ushtarak e marrën për ta çuar në Greqi. Në KKV pastaj atje vdes në helikopter, domethënë nuk e kalon kufirin. Sipas dëshmive, të siguruara nga Top Story, autorët e krimit ishin 3 persona, të cilët qëndronin krah për krah me njëri tjetrin, duke hapur zjarr pa pushim. Ndërkohë, një person i katërt qëndronte në distancë si sinjalizues për grupin kriminal. Mbas një ore e gjysmë që ishim ne dy atje, nuk ishim të lidhje, asgjë prej gjëje. Në drejtim tim, nga Fieri përmballësh vjen një Benz i bardhë 2400 dhe unë dali jap shenjë për ndalim. Ai në moment kthehet, nuk ndalon dhe unë hap zjarr. Mendoj se do ta kem goditur për do bagazhin e tij. Dhe ai i largua. Zyrtarisht, u tha se autorët ngatruan mjetin e policisë me një mjet me shuma monetare që vinte nga Gjirokastra. Por i shefi i komisariatit zbulon për Top Story detaje të forta, për të cilat askush nuk ka folur kurrë për 21 vite me radhë. Marrë vesh nga burime konfidenciale që këta kriminal bashkë me disa punojës policie kanë qenë duke ngrënë e pirë, janë larguar nga lokali rreth 10-15 minuta para se ne të delim për kontroll. Vrasja e punojësve të policisë nuk e di, nuk mund të flas dot sakt që për çë motive është bërë, po di them që ka pasur dorë nga brenda policisë. Se nuk jam i bindur për motivin gjasme për një grabitje parash që do vinte nga Gjirokastra. Pra, policë që kishin ndihmuar kriminalët për të vrarë policët. Një ngjarje e tmerrshme. Rreth 8 orë pas ngjarjes, policia gjen të plagosur në një parcelë aty pranë njërin prej autorëve të krimit. Ai zbulon edhe bashkëpunëtorët. Në pranga bien Gëzim Çuko, Fredi Selimi, Aleksander Xhelaj dhe Sefedin Sheu. Për 3 të parët, gjykata i jep dënim me vdekje, që ishte i fundit i këtij lloji në Shqipërinë postkomuniste dhe mbante firmën e gjyqtarit Artan Laze, i cili sot është eliminuar nga vetingu. Prokurori i çështjes në atë kohë ka qenë Ilirian Muo, ish antar i KQZ-s. Por dënimi mbetet pezull, njësoj si vendimet të tjera të ngjashme edhe në vitin 1999 dhe konvertohet në burgim të përjetshëm. Vetëm shtetasi Sefedin Sheu, i cili ka kryer 10 vite burg, sot është i lirë që prej vitit 2007. Ai është identifikuar si personi që jepte sinjalin me drita për vrasësit. I mbijetuar i vetëm, Nebiu, sot ndihet i braktisur dhe i harruar tërësisht nga shteti. Unë kam kaluar në stres, jam shumë i ndjeshëm dhe kam pothuajse në trupun kam një 3 lloj sëmundje. Edhe ndiej veten shumë do venduar. Më mirë të kisha vdekur bashkë me këta. Nebi Hyskaj është larguar nga detyra 10 vite më parë, edhe pse është një efektiv policie që ka lënë gjaku në krye të detyrës. Në 2008 më marrëm çojnë kurs në Durrës. Një kurs 3 mujor. Të dy aprovimet e fundit nuk më dhanë. Nuk më tregoi njëri sa pikë mora që ishte tek. E ndjeva veten shumë të fyer. Edhe aty më kanë hequr nga puna, domethënë kundërshtim me ligjit. Ai është vlerësuar me medaljen e artë të Shqiponjës për trimërinë e shfaqur në ngjarjen e Visokës. Megjithatë sot, Nebiu nuk ka nevojë për dekorata dhe vlerësime artificiale. Ish efektiv i policisë kërkon rikthim në detyrë. Kërkoj 6 muaj punë se s'kam plotësuar statusin e policisë. Statusi i policisë është 15 vjet, e kam bërë 15 vjet. Unë kam 14 vjet e 6 muaj 20 ditë. Edhe pa drejt rroge, unë kam drejt punoj në polici, vetë të marr status, të marr pension. Nuk kam pension, nuk ka lidhje pension. S'marr as pension të parakohshëm. Po edhe pension e pleqërisë nuk e marr dot, por nuk plotësova status. Gjendja është mjaft e vështirë, edhe në familjet e viktimave. Ministria e Rendit për shembull më ka afruar që çuni të vente të vishësh policë, po unë nuk e doja. Dale, ku jetojnë këta fëmijët e fëmijëve të policave të vrarë? Si sillen?
kanë bukë për të ngrenë, ku punojnë, ku jetojnë, në që gjendje ndodhen, kërkojmë një vend pune e nuk e gjejmë dot për fëmijët tanë këtu në bazë. Zonja Atigje ka kaluar një tjetër tragjedi të rëndë në familje. Djali i saj, 38 vjeçar, humbi jetën në aksident dhe ceremonia martore zhvillohet pikërisht në të njëjtën ditë me atë të babait që u vra në detyrë. Djali i madh e përjetoi shumë keq humbjen e tjaqit. Nuk e gjej dot veten këtu tësh. U prek ka jashtë mase, iku. Kam përjetuar 2 humbje dhe kam humbur 2 njerëz më të shtrenjtë familjes. Ajo kujton se Arshiu punoi deri në fund me pasion në polici, por sakrifica e tij si dëshmor nuk u shpërblye asnjëherë. Nga 98 deri në 90 nuk kam atë dëshpërblim siç kam ata na 50 milion, e na 45 milion sa u takojnë. Kemi marrë 300.000 lekë të reja. U bë një VKM që në çdo 5 vjet, 5 vjetor të këtyre, të merreshin nga 3 rroga deri në 5 rroga, nuk i kemi marrë. Arta dhe vajza e saj Fiorida kanë pasur një jetë vështirë, në mungesë të krye familjarit, i cili humbi jetën mjaft i ri në masakrën e Visokës. Ka qenë shumë e vështirë për arsye sepse isha vetëm me mami dhe kur isha më e vogël thosha do doja të kisha një vëlla. Sepse vllajën e përfituroja gjithmonë, do zëvendësonte babin, do ishte mbrojtës i shtëpisë, do më përkrate, nuk do kisha frikë të veja në shtëpi ose në shkollë. Pra do të ndisha më e sigurt dhe thosha sikur më kishte lënë mbrapa një vëlla. Vajza, sot studente, ishte vetëm 1 vjeç e gjysmë kur babai ra në krye të detyrës. E vetmja gjë që mbaj mend është se babi ka pas përdorur cigaren, atë kohë duhanin domethënë. Dhe më kujtohet pas vdekjes së babit, domethënë unë nuk është se e kisha të fiksuar që kishte vdekur, por thjesht ishte mendja që nuk e shikoja në shtëpi e kërkoja dhe veja ndizja cigaren në vendin që ai e pinte gjithmonë. Vetëm këtë gjë kam fiksuar. Edhe të njëjtën gjë e bëra edhe të gjyshi kur shkova. Megjithëse kanë kaluar vitet, unë e kam parasysh ngjarjen dhe nuk mund të harroj dot për faktin se ishte e dhimbshme. Dhe vajza u rrit me atë frymën që duhet të ecur përpara. Duhet ta mbajmë gjallë atë kujtimin e babit se në fundit është një dëshmor i adeut. Sot, kjo familje dëshmori nuk ka përfituar dëmshpërblimin që i takon. Madje, nën e bi, nuk kanë asnjë banesë ku të jetojnë. Përveç një pensioni, asnjë gjë tjetër, bashorti im ka rënë krye detyrës, dëshmori i adeut, me medalje të artë të shqiponjës. Si gjithë dëshmorët që janë trajtuar, mbas vitin 99, kërkoj që të përfitojmë dhe ne të gjitha ato që kanë përfituar dhe shoqet tona ose bashkëvojësit tona. Ky që shihni është Elham Elezi. Ai zëvend në kujtesën e oficerëve më të dalluar të policisë së shtetit. Elhami ka qenë një polic shumë i gëzimshëm. Ishte, si përdorin këta të jugut, një labtrim që nuk i donte syri dritë dhe kujtoj se ka kalu shumë rreziqe. Ishte 9 korrik i vitit 1998. Forcat speciale njoftohen si një person kishte marrë peng pjesëtar të një familjeje, ku mes tyre kishte gra e fëmijë. Njoftohet reparti që një person ka marrur disa fëmijë dhe gra i ka marrë peng. Ky në pas ka qenë polici i objekteve. Shtëpi. Edhe shkaku ka qenë se këti ditë në dasmës i kanë lënë motrën ata. Edhe ka menduar që do t'i vrasë ose do t'i barë peng. Elhami ishte i gatshëm në repartin Renea, në atë që duhet ishte dita e tij e fundit në këtë repart, sepse ishte ngritur në detyrë si shef komisariati në Sarand. Në detyrën e re, ai duhet paraqitej të nesërmen. Njoftoj këtë djalin tim, edhe vete ka vatu pa diplom, në Roma sporti ka lozë futboll atë ditë.
Dhe kështë dalë dhe emrimi për të vatu shef komisariat e Saran. Nëse të bile shok të rik, i thërë, mosoni sot e fare këto, i thërë, dhe të hanë i pinë për një qef. Jo, ishte dita. Elhami bashkohet me kolegët që kishin rrethuar godinën në zonën e Oxhakut në Tiranë. Informacionet ishin se 7 persona mbaheshin peng nga një ish polic, gëzim Kërqiku. I zenata e rrethohet shtëpia, ky i kishte marrë në një shtëpi të pabanueshme. I bëjnë thirrje, nuk kishte pranuar që dorëzoj. Ai ka qelluar. Ka qelluar dhe këta janë vëra flak për flak. Ka qelluar, ky është futur mas ai, polici tjetër, është futur mas një levatri që në dritë skish, brënda. Kështu që janë vëra flak për flak të dy. Djalit ka marrë diploma, ai ka marrë 14. Elhami arrin të zgjidhë situatën e rrezikshme, por kjo i kushton jetën. I plagosur, u ka thënë këtyre me bini ambulancën, se janë plagosur rënd, ka ikur 50 metra, ka hedhë pistoletën, aty ka qenë një tokë me zhavor, me ple atje, aty ka ullur gjunë, aty ka rënd, djali ka marruar, ka aty marruar, nuk ka arritur gjatë në spital. Sot, pas 21 vitesh, baba i tij kujton me detaje momentet kur mori lajmin e kopshëm. Vjen një shofer, mendova se ishi një renes, me më thotë është plagosur një qike lami, thotë. Po, në spital ushtarak, thotë, me kemi. Thash unë, djali që vrarë, thash unë, po t'jecë. Jo, thotë, së shvrarë, thotë, po esë të aj, jashtëzakonisht, po unë nuk e kuptoj e sa të aj. A e mund t'ishte me 200, nuk është esë. Në spitalin e traumës, Sulejmani gjen djalin pa shenja jete. Vete atje, eri një infermier me njerë, tha ma këtu është. Vetë më ishte atje, kështë që është bërë autopsit, atje ishte mu sala plot me gjak. Më mërë këpusët, me gjak vajtë atje, pas gjallin, apo tha, dola. Elezaj do të mbahet mend si një prej efektive që ka marrë pjesë në disa prej operacioneve më të vështira të vitit 1997. Një prej tyre është aksioni që pasoi masakrën e Cerrikut, ku vran 6 gardist. Po ashtu, ai do të mbahet mend si efektivi që ka arrestuar krye banditin kontrovers Zani Çavushin. Elhami, duke qenë dhe vlonjat dhe njifte zonën, ishte titulluar oficer në atë kohë, ishte në krye të grupit zhytjes për që merrte pjesë në kapjen e personave të rrezikshëm, ka qenë i pambajtshëm. Në Vlorë, aty e bileta është gëdhirë me ditë të rakon edhe 15 ditë në Vlorë, sa është kapur Zani. Sakrifica e tij sublime nuk mund të ketë shpagim, por të paktën as minimumi nuk është bërë, që do të ishte preje e trupit të tij në varrezat e dëshmorëve. Djali përdesa bë dëshmori atë dheut, që ma në varrezat, mos mari freskoni 20.000 herë mua këtë, sepse kjo është një ta marrë të qosh tash ish prapë, që këtë e ka kërkuar. Po pse do në ham një plagë, ajo nuk mbyllet, ajo plaga jonë, edhe shumë të tjerve. Po qoj që atë ditë, pse le? Arben Ujka, oficeri kurajoz, sot kujtohet si dëshmori parë i forcave speciale Renea, që është vrarë në përleshjet armatosur në periudhën e demokracisë. Ai ka humbur jetën në 22 gusht të vitit të largët 1993. Por, sot e kësaj dite, emri i tij përmendet si model nga kolegët. Është shquar se kishte guzim, ishte intuit, ishte shumë i saktë, ishte i disiplinuar në veprimet taktike. Ai ka qenë fat natyrë shumë guximtar edhe si natyrë. Atë ditë, në fshatin Mushan të komunës Dajç, u vran oficeri i forcave të ushtrisë Sadig Erkoçi dhe djali xhaxhait të tij, Daud Erkoçi. Ministri i Mbrëmshëm, zoti Musaraja kanë atëherë. Ministri i Mbrojtjes, zoti Zhylali. Do shkoshin për pi kafe në familjen me tynet e ndjerit, oficerit, bashkë me kushërinë e vet. Në kohën që do të shkoshin vizitë me helikopter, është kërkuar edhe një person po nga Renea me i shoqërua. Ka ndodhur si koincidencë.
Për zgjidhja, do të thotë çuniri ka vënë. Faktikisht Arbeni nuk ka qenë shërbim atë ditë, siç organizohen edhe sot shërbimet. Autori i krimit, Gëzim Sadiku, do të arratisej nga vendngjarja, ndërkohë drejt fshatit u nisën forca të shumta policie dhe një grup i forcave Renea. Tensioni ishte i lartë, pasi vrasësi i dyfisht qarkullonte i armatosur dhe i vendosur për të mos u dorëzuar. Ata do ktheheshin për Tiranë. Ky ka qëndruar më thënë edhe që kishte edhe trupat e veta. Me dëshirën e vet. Por i ka thonë basi Llaqit, se pasi Llaqit ishte shefi. Por i me grupin këtu. Edhe pse nuk ishte në shërbim, me vendimin për të qëndruar në aksion, Arben Ujka do të vuloste fatin tragjik të tij. Në zonë, nis krye e banesave në kërkim të vrasësit. Kontroll pas kontrolli dhe pa rezultat, forcat speciale kishin ndier lodhjen. Në momentin që menduan se Sadiku ishte larguar, në hyrje të një banese, qellohet me breshëri në drejtim të forcave speciale. Në momentin që u rrethu kjo banesa dhe trupa operacionale po futej brenda, dikush nga policia vendore sinjalizoi grupin ku ishte Arbeni që e keni gabim, dhëna nuk është për këtë banesë, dhëna është për banesën tjetër. Në fakt, personi kishte ndru banesë, kishte qenë në atë banesë dhe kishte shkuar në banesën tjetër, se kishte një gjë negative që policia e forcave speciale nuk e kishte fytyrën e dukshme të personit dhe nuk e njihte fizikisht. Pikërisht, kjo banesë është vendi ku ka rënë në krye të detyrës Ujka. Sot, pas 26 vitesh, ajo është transformuar dhe nuk ngjason fare me godinën një katëshe që ka qenë në gushtin e vitit 1993. Ai ka qenë i vendosur në fund korridorit, që janë fund kështu, i ka qelluar të parë dhe janë përplas direkt. Ai i prit mas një në fund korridorit, unë kam bërë mbrava në masane kështu. Atë banesën, i ka prit me zjarr. Janë përplas të dy dhe për zjarr. Këta dolen për balderës dhe personi gjujti. Në momentin që personi gjujti me armë, Arbeni ju përgjigj me një breshëri automatiku dhe në sekond depërtoi brenda, shkallmoi derën dhe kaloi në një dhomë nga krahu majt. Në ato momente, Arbeni, që ishte i pari në rresht, mbetet i vetëm, pasi kolegët pas tij detyrohen të tërhiqen nga breshëria e armës që i kapi në befasi. Që një vështirësi për të futur momentalisht për të nxjerrë Arbenin shumë shpejt nga pjesa dhe ka kaluar rreth 10 minuta koha për të futur për të nxjerrë. Dy shokë që kanë bashkë me ta janë tërhiqur dhe pjesë e grupit mbrapa se normalisht. Në koha s'ka pas as antiplome, kuptohet ishte vishin. Sapo kishin filluar këto ngjarjet, sa shpërballës policia e shtetit, ishin rasti i parë, paktën Renea që është plas me zjarr në këtë rast, ka humbur rasti i parë. Pas pak qastesh, ndalet zjarri dhe efektivët rifuten në veprim. Por, gjithçka kishte mbaruar. Arben Ujka kishte arritur të eliminonte personin e rrezikshëm, por gjithashtu kishte mbetur veti plagosur. Efektivi transportohet me ambulancë, por hemoragjia i merr jetën vetëm pas pak minutash. Është një skenë shumë e dhimbshme që ai sot nuk jeton, po të them duket sikur thot ku jam, shpërbuni të më vet ashtu siç është pjesë e forcave speciale pa vdeksh. Vrasësi Gëzim Sadiku u eliminua nga Arben Ujka, por vitet e mëvonshme nisën një seri akmarrjesh mes fisëve shkodrane Sadiku dhe Erkoçi, duke shkaktuar 11 viktima. Arbeni zëvend në historinë e policisë dhe forcave speciale si një prej emrave më të dalluar. Emrin e tij të mirë e pasoi vllai, Gjergji, i cili shërbeu në repartin Renea plot 22 vite. Vllai është vrarë në 22 gusht 93, unë kam filluar në tetar fill. E njësha si dy të rindi që kam filluar mbrapa. Unë e kam zëvendësuar tim vllajt edhe pse ishte më i vogël, ai ka qenë më i vogël. Karriera e tij në forcat e Renea dhe polici merr fund në vitin 2014,
kur drejtori i atëhershëm, Ardian Didi, ndërmerr një reformë në këtë repart. Ikja kështu duke është me dëshirë faktikisht, por që unë jam larguar vetë. Por mas i kisha ca, si që ka i kërkesa ullje në gradë, gjë që unë se pranova. Desha të takosha vetë drejtorin e përgjithshëm. Ai ka hëngër buk disa herë, nuk pranova. Pak të me thanë arsyet, pse? Këto foto të rralla që shihni datojnë rreth 27 vite më parë. Aty, dëshmori Ujka shfaqet së bashku me ish komandantin e Reneas dhe ish drejtorin e përgjithshëm të policisë, Ardian Didi. Në një tjetër foto, ai shfaqet përkrah aktorit të famshëm italian Michele Placido. Ujka ishte një efektiv besnik dhe mjaft i përgatitur, i cili shpesh merrte pjesë në shoqërimin e personaliteteve të huaja që vizitonin vendin. Betejë me krimin i ka kushtuar jetën edhe disa efektive të policisë rrugore. Një prej emrave më të dalluar është ai i Allaman Dervishit. Në drejt kam qenë ke shtëpia, kam takuar, edhe më tha që sot e kam ditën e fundit, tha që e bëj shërbimin. Vëlla i tij, Bilbili, edhe ai një oficer karriere në policinë e shtetit, rrëfen momentet kur Allamani është përballur me personat e armatosur që ndodheshin në mjetin e ndaluar. Në moment ata kanë ndaluar dhe kanë paraqitur një dokument se ata ishin në fakt ushtarë të gardës dhe kishin paraqitur dokument se ishin të gardës dhe kuptohet që njeriu kur ndodhesh një punonjës policie përballë një punonjës të gardës edhe mund të shkujdeset se mendon që është një lehitje në targ ose në objekt. Ndërkohë që shoferi komunikonte me vllajin tim dhe kolegu i vllajit Resmiu ishte në mjetin e policisë. Pasageri, njëri nga ato ka qenë, ka dalë nga makina dhe ka qelluar direkt me 4 pluma dhe vllajim ka psuar goditje të rëndë, ka qarë aortën dhe pothuajse ka vdekur aty në vend. Pas krimit, 2 autorët largohen me shpejtësi nga vendngjarja. Pas rreth 4 orësh janë kapur diku nga Kashari, janë ndaluar arrestuar dhe janë dënuar. Në grahmat e fundit të jetës së tij, Allaman Dervishi shënon targën e mjetit ku ndodheshin autorët e krimit. Vllai kishte çunuar nga ato që i ka dhënë targën, në qenë se ishte ora 2 natës, me styolaps në dorën e majt kishte çunuar targën e mjetit. Dhe kur ka ardhur targa, kanë njoftuar sallën dhe kanë thënë që makinën kemi ndaluar. Sot, teksa analizon ngjarjen dhe veprimet që i paraprin, vllai i dëshmorit ka disa rezerva dhe thot se angazhimi i patrullës së policisë rrugore për ato operacion ishte një gabim i rëndë. Ndoshta duke shkelur ato procedurat, nuk ishin njoftuar sallën operative të drejtorisë policisë të Tiranës, po direkt sallën operative të policisë rrugore. Sigurisht që nuk ishin marrë masat që duheshin marrë dhe kishin lejuar që një patrullë me 2 veta të dilte për të bllokuar një automjet. Betejë me krimin ka sjell drama të forta njerëzore ndër vite në radhët e familjeve të uniformave blu. Sakrificat e tyre sublime, jo vetëm që nuk janë shpërblyer, por familjet e tyre ndihen të braktisura. Duke i siguruar se asnjë familje e policës së vrarë nuk do të jetë pas stres vitin e ardhshëm. Edhe ky është një premtim i harruar, njësoj si heronjtë e policisë. Një ndër të drejtat është përfitimi i strehimit falës për familjarët e punonjësve të policisë, por që kanë 4 vjet, 5 vjet që këto familjarë në asnjë rast nuk e realizojnë dot për shkak se nuk del vendimi i qeverisë. Ma mungon strehimi. Vërtet më kanë nxjerrë atë kredin e put 20.000 euro, por unë nuk kam ku të gjej një streh për me kaq pak. Shembujt si ky i zonjës Sarta, bashkëshorti së cilës është dëshmori i policisë, nuk janë të pakta. Shqetësimet janë edhe tek policët e gjallë, të cilët punojnë në kushte tepër të vështira. Ka të bëjnë me problemet më elementare, kanë bëjnë me ushqimin, kanë bëjnë me veshjen, kanë bëjnë me pagën e 13 punonjësve të policisë.
kanë bëhen me orë suplementare me që sot më shumë se kërkush sot punojës të policisë janë tej maset ngarkume dhe në kundërshtim me ligjin. Ata që jetën e qytetarëve e mbrojnë deri edhe me jetën e tyre, siç thuhet në këtë memorial të ndodhur pranë Akademisë së Sigurisë, nuk kanë sot një sigurim jete. Problemi është sepse qeveria që ka mbi 5 vjet që nuk po nxjerr aktet nënligjore për të trajtim. Qoftë punojësit të policisë për t'i dhënë sigurimin e jetës, jemi i vetmi shtet në gjithë Europën që punojësit e policisë nuk janë të siguruar. Në listën e gjatë të problematikave nuk mungojnë edhe ato që duken si mjaft qesharake. Shumë policë sot janë kthyer në roje stadiumesh apo ambasadash të huaja pa asnjë honorar. Ligji i policisë shtetit ka një nën veçantë ku thet shërbimet për palët e treta. Për faktin që sot nuk kanë dalë aktet nënligjore se si do të trajtohen dhe si do të thithen gjithë pagesat për shërbimet për palët e treta, në rast se aktivitete qofshin sportive, qofshin atë, ka bërë që këto punojës policie dhe pse kryen orë shtesë të mos paguen. Problemet janë të shumta, që nga pagat qesharake e deri tek trajtimi dinjitoz i efektive të policisë. Por për këtë, do të flasim një herë tjetër. Top Story i kushtoi një dokumentar të posaçëm dëshmorëve të policisë së shtetit. Ky dokumentar nuk mjafton kurrësi për të treguar sakrificën e tyre, gjakun e dhënë dhe frymëzimin që kanë përcjell tek brezat e rinj. Por minutat që ne pasqyruam i japin rëndësi kuptimit të jetës dhe mbi të gjitha detyron gjithë secilin prej nesh të kthej kokën pas në e kaluara.